più ogni avantage. Oh, spam, spam, spam. Jetë një Ogden dhe përton shënore vërtit e tretë e nazës për pa sukses. Gjua nga distanca gabon pasi së një shpiriti të lutrës Rejn. Kalon me njerë që gjuete e Ogden me... Ogden, Ogden i gjithë dhe përton, ja dhe dhuk të shkruar. Nisëtën, Ogden, shkoni dhe përtimin, sak... Që ka borë pas Jako dhe përton. Përton që ka vjedhur edhe njërë Tomin Dupi. Për para, Ogden, Veçkon. Oh, shirtë! Ja dhe në gjuhet e në dytë, cilën nuk e ka shnuar. Nuk e ka shnuar, 83-67. Ogden. Pjesë për para, Ogden. Jako vjen për Perizieri, si gjuhet për 3. Dhe ka shnuar. Pjuar një avantaj. Oh! Tek Ogden, Ogden, pasonë të bosh, Perizier, shumis. E rion tani tek Davis. O, ja vjedhja Ogden, që një shkon vetë. O, zhjitë e në fundet majtën e tjerë. Jaku gjuën për tre, e shkurëtër.
edhe njerë, Ogden, vetë gjuën, me tabelën, edhe për tabelën, duke, e vëndë duke faktin që, ndërko shojmë, Strawberry, shënon. Pasi aty poshtë tek Ogden. Sioni. Dupri. Pasi. Bukur Ogden. Edhe. Pasi i gjithë të vërkon. Pesë në për i gjerë në 10 strogër. I ka shpëndarë. Oh, ja dhe gjithë. Griffin. Ja, Ogden, depërtimi, oh, shqipje, Ryan Ogden, qëfar shpërtimi, shqiptoni, qëfar ka bërë. Ekipin e të udës, po bërë ka Ogden, i si në dalon vetë, ja ku gjuën për tres,